2017 që shëndron dhe thot e zeza mi të bardhë që ky vend është shëndruar autostrada e kanabizimit, po a ka provë më të fort se sa raporti Europolit i 2017-ës që thot e njëtë njëtë, a ka provë më të madhe se sa jo qëfar prokurori antimafia i Italisë. Ka një gjë tjetër që s'ka thënë. Ka thënë pikërisht që është rreziku më i madh. Po ka produkt sot më bësh akoma të rrethë kanabisit më arsye. Pirin. Unë flasim për sot të dëgjova dhe të respektoj. Po ju ka thënë gjumi një ide të rrethë kanabisit më burr. Po dilni prej aty se lat namë. Dakor. Sot nuk ka fjalë, nuk ka fjalë më të rëndë se sa çka thënë prokurori antimafias, i cili ka